Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadith anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se i dërguari i Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të, ka thënë: Men sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Dhe një hadith tjetër thotë: Men qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Pra, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na përgëzojnë duke thënë: Kush e agjëron muajin e madhnushëm të Ramazanit me besim të plotë tek Allahu Azza wa Jall, Allahu do t'ia falë të gjitha gjunahet që ka bërë. Dhe kush fal namaz për Allahun Azza wa Jall me besim të plotë tek Allahu Subhanahu wa Ta'ala, do t'i falen të gjitha gjunahet. Allahu na faltë dhe na mëshiroftë të gjithëve. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.